Bob, jeg må på et kall om du tror jeg er det man tom. Ne her. Du. Po, më gjithë mamin të ndu. E, po, që të bësh? Të rrush jetë. Edhe së martua mami që atërë, edhe unë së martua. A babi o pa të kanë smut, kështë të në se? Pa të bani arë bërgë. Tani o pa të smut në nërva, për nërva. Tani gjithu do fëke me i ble mami kokëra. Se si s'kish kokëra, luki. O, bo, bo. Ka pa të bujtë mami shumë? E rrifte? Unë daj shumë, shkaj shumë të dajt, zdisa mui u këthaj shumë daj. Herë në fundit, kër o patë të unë këthy, në patë këthy, në qëndër edhe në patë shtime, në janë shkollë që atë ditë. Patë më posë 7 vjetë na, në patë shtime në shkollë që atë ditë. E herë në fundit, kër o smu, edhe në para se me dekë, në amenëshim që edhe në thëj shumë normal, se ja thërë shumë ambulancën, a. Se dhe shumë na që për dhe, se më nejshëm që veç u smu, se kina prit, të një veç kur dek. I pa thonë mami një ditë për para, bo ma halal e kështë, po mami ka thonë, që ja ka full të edhe, këtë. Qështë? Edhe unë njerë po imi smur, edhe njerë po imi smur, për që pitej darë që dhe. Nga koka nga që kështë erë njëherë edhe ka për një smundje. Po për në të në patë në kopë nërvat se u patë prishë më bërgë. Që ka nejtë së të sotë, anaj kërë pa dollu, së patë konë më mirë. Dhe në së konë gjendje me punu e kështë merë kë rrugën. Pa një trash. Që bërë? Pa të konë në pesh, se veç që në shpej e kështu. Kërë konë ma i ri ka punu me djathë dhe kështu. Koku. Që e? Ja, po më kujtohet. Nisan, së bënë ato me fullë se delë keqë. Nga shpia? Po blik. Po nga shpia atëm? Po. Po pëse delë keqë? Kër pa të nëru jetë ajë bopi, ajo që o tëtë ke menajt me të edhe në kër pa të nëru jetë në një dhëmë, delë ke jashtë. Kush? O që. Kërgjë jetë? Dilke në bërë. Se? Po të të keme nejtë me ta. Kur pa të bëdej, ka denë kështë. Të të keme rujtë. Na, po të më konë bëgëll. Kër e ka kopë minutë, ja denë që usë mu me dekë, na e pa të më thirë ambulancën edhe policinë. Neve na ka pa të në shtinë një dhëmë tjetër. Tane deri orë dhe ambulancë, ajo dekë. Do, do. Po nga se e atharë një atër në sëtë? Sëllë në tru, ka posë. Kërë pa të orë, u pa të konë notë, një notës a dëtë, tane ka në orë dhe ta kujshia. Këna thirë dojtë, këna thirë kejtë. Dojë vëgër plajtë. O, gjave ju patë më shkru, po s'patën mujtë me orë, me aeroplanë. Patën ka një ashtë ata. S'patën... E patën po me sojnë vëndë, se e ka njënë në telefonin pa dridhje. Kure kam po ata me sojnë, shkoj dita mu. S'patën mujtë me orë, maheq. Tani kur ka nërë mas një kuve. Mas do mujve. Dhe pëse ku i dhërrit atë një tali? Ha? Në Italirin? Nërvegjia dhe në Angli. Po si ndimoj fare ta?
Na ndimojnë ka arë kur vinë. Jo, kur vinë, po na i lek, nuk e qënë e një. Na i harë, për na i fesë. Eu. Navi ke gjysh, jarri ke ka një avte, na. Se s'ka pat nejt kora, adin. Si pat ra me flejt, tani pat nejt një avte. Na u gëzoj shumë që reke gjyshë atë na. Ja për shindoj të re. Na pa të këshu gjyshë shumë. Edhe unë që më ka rritur është gjyshë nga mami. Edhe ka vdekur që kur kam qenë unë 15 vjeqë, me vogët, 14. Mu më kanë dekë tashë se kam asë në, veç bab gjyshën e shpisë. Se gjyshë jam ka dekë. E mami ka e në mërzitet për ta. Se thot s'ka me të kërkosh. Po pëse se merë një të shpia? Kënë? Gjyshin. Po për gjyshin, bobin e bobit, a i ka shpi në ofër a i. Që ty? Aha. Kërë në konë të vëgëll, u konë të jetu me neve, me një shpit vjetër. Po ta një e ka maru a i një tjetër edhe na e këna maru që ty ofër. Vjen ka e hera i rrinë. Gjënaf. E respekton mamin. Po, po. 7 vjet i ka aj, 7 dhe diçka. Do vini jashtë. Do vini jashtë. Ora 5. Sa të bëj sport, sa të bëj dush, o këtaj? Po shtë atë e takë? Paka shumë. Paka shumë. Do të bëjem i tatu. 5 ura. Këshu fëtë Lola. Ka fëtë kotë Lola. Në e qështë qikë muzikën të lukë. Dhe kënë dhe fletë. S'kena me flajtë shumë heqë. Ma që mi të në të nësa.